Të nderuar shikues, u rikthyem me personalitetin e ditës dhe temën për ditën e sotme. Sot do të kemi në një linjë të drejt për drejt një gazetare dhe analiste nga Presheva, me të cilën do të flasim për gjendjen e protestave në Serbi, duke u fokusuar në 15 marsin, që pritet të jetë një protestë masive. Dhe njëkohësisht do të flasim edhe për bashkëpunimet, le të themi, që janë në mes të Serbisë dhe Europës, po ashtu dhe në mes të Serbisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndër që të prezentoj përpara jush Ardita Beluli. Përshëndetje nderuar. Përshëndetje, knaqësi për neve që kemi bashkëbisedues. Faleminderit shumë që gjithmonë ndani kohë për emisionin ton. Atëherë fillimisht të bëjmë një analizë të asaj që si është gjendja momentale në Serbi. Normalisht gjatë kësaj periudhe 4 muajore gati që përbëhen në Serbi, gjërat sa vijnë përpectohen. Gjatë kësaj kohe kemi pasur një lëvizje studentore e cila dita ditës po merr masën qytetarët, intelektualët të sferave të ndryshme, që po bashkangjiten zëri të ndryshme në Serbi për mbrojtje e qeverisë presidentit Aleksandar Vučić. Ne kemi parë që gjatë kësaj periudhe pavore ka pasur incidente të herpasueshme në qytete të ndryshme të Serbisë, ndërsa një situatë kritike tjetër pas ditë më parë, por edhe një pozitë të rrëgotuar që do një publikuar tani më për rastet dhe incidentet që u shkaktuan edhe në Parlamentin e Republikës së Serbisë. Ndërsa tani kemi dy revolta për partnerësi paralele, në njërën anë lëvizje studentore, e cila po merr masën, dhe në anën tjetër kemi një kampanjë gati se 3 ditë që është organizuar para presidentit, janë vendosur tenda, dhe një grup tjetër të studentëve të cilët kërkojnë plotësimin e kusheve të tyre, por edhe vizëlimin e procesit edukativ arsimor në për universitetet. Është paralajmëruar në një protestë masovike për datën 15 mars, por në shenjë mbrojtje, një mur i gjallë vendosur para presidencit, dikur mbi 800 persona që aludohet të jenë student, për njohësit e rrethanave këtu, duhet se ata nuk janë student, por janë qytetarë, edhe aq më keq ka dhe veteran të luftës. Ajo çfarë është diskutabile tani, pse po bën presidenti Vučić që të paralelizëm. Ne theksohet se tani është një mobilizim edhe nga serbët nga Kosova, të cilët po vinë çehuesi në kampin e presidencës dhe thotë se ata janë punonjës të institucioneve të cilët kursit obligohen të vinë dhe të qëndrojnë në kampin e presidencës. Po ashtu, Melisa Skender po bën edhe një rekrutim të njerëzve nga Kosova të bërë sakrificën e bajuve. I një të gjërë të fuzuar nga shteti serb edhe në kohën ku qeverisë Slobodan Milošević, i cili shtyti serbët nga Kosova për të mbrojtur kubimet apo për të rritur masovitetin e tyre në Novi Sad dhe për shpërtarimin e Jugosllavisë. Ata po vinë si këmësor si në ritual, dhe që bënë që të shqetësoj njerëzit që i njohin e ta në prilë këtu në vend, dhe paralajmërime nuk janë të mëre, presidenti Vučić dhe në njësit atërave të fundit bënë apelin nga më të ndryshme, të cilat marrën si përstime për qytetarët, se në të të ndodhë incidenti më i vogël në protestit e 15 marsit, ata do të arrestohen me 3 deri në 15 vjet grup. Që kjo që në le për dëshiruar, shtrohet pyetja se pse është bërë një valë kampi për presidencës. Sigurisht do të ketë provokime. 5 minuta më herët shtohen në kuloarët e mediave serbe se dyshohet në të tendët vendosur para presidencës si janë veterantë të veretave të kuqe, të cilat të njënë si persona të rrezikshëm për sigurinë. Dhe do të aludohet se në këtë tenda janë vendosur veretat e kuqe.
Mirë po, Ardita, si vlerësoni ju, cila ishte, le themi, ajo arsyeja ose nga gjithë ky mllef i studentëve për të rrëzuar Vučić nga qeverisja? Po, normalisht pas rënjes së tyrmës Mr. Çana me hekuror në qytetin e Novi Sadit dhe si pakëm në 5 video gjykim, fillimisht filloi revolta me qytetarët e qytetit të Novi Sadit, më pastaj situatën e vere morën në lëvizja studentare. Të rinj të organizatat e komunitare, Zëvendësia normalisht ka patur një pakënaqësi shqiptare i qeverie në periudhë goxha të gjatë, por kjo ishte edhe një nga rastet. Ata tani më kërkojnë zbardhjen e rastit të tendrës në Novi Sad, por edhe largimin e personave, funksionarëve që janë të inklinuar në kriminalitet dhe në korrupsion. Ata quajnë qeverinë e Vučićit si një qeveri diktatoriale, një grup shtetë dhe qeveri korruptuar. Nuk ka të ndarë në zëri i studentëve, pse presidenti Vučić dhe ministra e arsimit para 2 ditës limruan të gjatë të fundet viti akademik, me që përbëjnë 4 muaj dhe studentët nuk po vijojnë mësimet në universitetet, janë paraqitur edhe sanksione që do të jenë edhe për mësimdhënë si për stafin akademik, por përkundër këtyre paralajmërimeve nga Ministria e Arsimit dhe presidentit Vučić, studentët do të vazhdojnë deri në fund në parashtrimin e kërkesave të tyre. Megjithatë ju jeni njohëse e zhvillimeve, le të themi, ose politikës në Ballkan. Si e vlerësoni qeverisjen e Vučić? Vučić fillimisht ka nduar mbi 52% elektoratit në Serbi. Dividuar në forcën e nacionalizmit, i baraverës duke vizuar serbët që jetojnë në Republikën e Kosovës dhe Republika Srpske me presidentin tani më që prokuroria ka shpallur vetë arrest me presidentin Dodik. Dodik ka pasur dy paroma që ka studiuar deri pas teorisë në shenjat piramidit, dhe i konte përicën absolute të besimit qytetarëve. Por tani ky besim është zbardhur dhe ka kaluar në një urrëtie, në një mosbeti. Normalisht presidenti Vučić ka përgatitur mekanizmat çetërore, kontrollon fetin, kontrollon mediat, forcat e sigurisë, gjykatat, por veri në ndërmjet të organizatave jo qeveritare të shumë intelektualëve dhe të studentëve nuk po mund të ndalë, sepse mendoj se edhe pozicioni i presidentit Vučić në rrethin të Rusisë dhe kundër shteteve të Bashkimit Evropian, kjo ka bërë që të revoltojë qytetarët, sepse dinë që që një tunel patriot. Në anën tjetër, presidenti Vučić përmbajtën se ai ka mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, marrjen në pushtet të presidentit të ri Donald Trump, ku edhe djali i presidentit Trump Junior ishte vjen në Shtetin e Bagdadit dhe realizoi një takim kohë me presidentin Vučić, duke përmtuar realizimin e disa projekteve kapitale në qytetin e Bagdadit. Ardita, të ndalemi tek ajo që është më e rëndësishme, 15 marsi, priten protesta masive në Serbi, a mund të eskalon situata, nga kush do të organizohen, si do të nisin, si do të jetë, le të themi, kushtimisht ajo agenda e po këtyre protestave, si janë të parapara? Protestat kanë prezantuar një itinerar, në gjitha qytetet kanë edhe pikë takimet se ku do të takohen studentët dhe ajo çfarë është interesante ka një mbështetje të jashtëzakonshme nga qytetarët, të cilët vullnetarisht ofrojnë ushqime, çështje në transportit, por edhe honorare për pjesëmarrësit. Por është shumë e rëndësishme se si do të kalojnë këto protesta. Paralajmërimet nuk i kemi të mira në institucionet qeveritare, nga vetë presidenti, nga ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić, të cilët pas tyre
lëshojnë informacione para lëndërimit se për procesin të 15 marçit, është më rëndësishme nëse protesta arrin që të mobilizojë një numër të jashtëzakonshëm të qytetarëve që për cilën ne nuk dyshojmë në mbështetja gjithakën, por këto protesta që të jenë paçore. Domethënë vetëm në këtë mënyrë, nëse protesta do të kalojë protesta pas më marrësit në mënyrë paçore, atëherë ajo mund të rritë presionin ndaj autoriteteve për realizimin e kërkesave të tyre. Në anën tjetër, është krijuar një infrastrukturë e mirë për presidentin gjallë i qytetarëve, ku potencion që asë vetë nuk e dinë se ku të në ato pende, mund të ketë provokime eventuale të këmasa, dhe normalisht që të studenti që ndojë për 15 mars i lëvëdizmë të qeverisë të Vučićit. Dhe në këtë mënyrë, krijohet një polarizim në shoqërisë që do të ketë incidente apo do të eskalojë situata në datën 15 mars, flasim për lëvizjen studentore. Të flasim pak edhe për shqiptarët në luginën e Preshevës. Ka ndonjë lloj presioni tek shqiptarët nga ana e le të themi serbëve ose konkretisht qeverisë Vučić, apo është situatë e njëjtë sikurse edhe me të tjerët? Nga në qeveria presidenti Vučić në timin e shqiptarët në Shqipëri janë të diskriminuar në një të skajtme, do të të shqiptare në Serbi në zonës të drejtat elementare. Dhe kjo njëhet si një president të shpeshet abuzuar dhe me një shqiptar duke ofenduar për të në formë dhe në legën e fundit të parlamentit që një incidente në Serbi, ku shqiptarë nuk i kërë në dhënës serba, vanat për shqiptarë në mënyrën në ofendice, përkundër raportit të progresit që ka dënuar Serbi për dhënën dhe nëgricën dhe komunitetet LGBT, ata vazhdojnë retorikën e lejtë. Në këto momente nuk thonë se ka dhe një presion, por normalisht që edhe qytetarët në të tri komuna në shqiptare në Serbi mbështesin fuqishëm zonin ndryshe, lëvizje studentore dhe janë fundove qeverisë të presidentit Aleksandar Vučić. Po, me që jemi këtu tek shqiptarët, të flasim dhe pak për qeverisjen Vučić dhe qasjen e tij ndaj Kosovës. Si e vlerësoni, çfarë qasje ka pasur Vučić ndaj Kosovës? Vučić her pas here ka luajtur në dy parta, ka Bashkimit Evropian ka kërkuar dhe ka ngritur zërin kritik ka shqip Kosovës, për këmullu në të njëzën e diktaturave në mes të Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar. Në anën tjetër, presidenti Vučić ka organizuar sistemin paralel brenda Republikës së Kosovës kundrejt qeverimet të Kosovës në një falja e pavarësisë. Dhe të deri më tani ka luajtur në dy karta të tilla, dhe në zhbardhjen e institucioneve paralele nga kryeministri që ka bërë vitin e kaluar dhe është thjerë masa e presidentit të Vučić. Vučić edhe më herët e potencuar se ka shfryzuar çdo herë sistemet e Kosovës, anklavët serbe që janë në Kosovë, duke i manipuluar, duke qenë në të materiale dhe përbërë të razira brenda teritorit të Kosovës. Presidenti Vučić asnjëherë nuk ka treguar delitimitaria në qeverinë e tij. Për këto presioneve që ka patur edhe nga shtetët e perëndimit, asnjëherë nuk ka treguar dëshmëri për të hyrë në tavolën e stabilive apo për të pranuar Republikën e Kosovës në statusin e saj. Sipas jush, kush mund të qeverisë me Serbinë në të ardhmen dhe a mendoni që kjo është në favor apo në disfavor të Kosovës? Nëse shpeshherë kemi polemika nëse të duhet të qeveria të Kosovë, nuk ka një rrugë të presuar nga partitë opozitare në një emër që mund të bëjë udhëheqje në kushtetet e tyre që ne të gjithë e dimë se në Serbi kemi një opozitë të dobësuar, një opozitë jo të sa duhet, nuk kemi një unitet opozitar, gjithë e partëve gjatë mbledhjes fundit të parlamentit në Beograd dhe të për dëshmëriat. Në anën tjetër, nuk kemi ide që udhëheqje me lëvizje studentore, pasi përket cilit organizativ,
dhe nuk përmendim një person që i primë dhe i ndryshe, do të deri në momentet të përplasje, dhe është shumë e vështirë që të them në një emër se kuzët mund të bëjë. Normalisht nëse do të kemi një presion faktorë ndërkombëtar që dhe Bashkurat Amerikës do të bëhet përzgjedhje në fikime politike për të mbështetur demokratike dhe qëndrimeve të Kosovës. Për momentalisht ne shohim një frym nacionaliste, fatkeqësisht edhe pas mbi 2 dekadave, bashkë Kosovës dhe shqiptarëve është po një gjë. Ardita, unë nuk do të marrë më shumë kohë, me qenë se e di se jeni në një aktivitet dhe njëkohësisht në shumë intervista në televizionet tjera për të raportuar për gjendjen në Serbi. Falenderoj shumë për këtë linjë të drejt për drejt dhe për gjitha këto informacione. Uroj që sërish të lidhemi në ndonjë emision tjetër për të folur bashkë dhe për gjendjen se si do të jetë edhe pas protestave. Falenderojmë shumë që ishe pjesë emisionit. Falenderit në sjelljen. Pra nderuar shikues, kishim kështu në një linjë të drejt për drejt një gazetare dhe analiste nga Presheva, Ardita Behluli, me cilën kemi folur në lidhje me gjendjen e protestave në Serbi. Vazhdoni dhe më tuqe të qëndroni me ne, do të rikthehemi vetëm pas pak, pas një pauzë të shkurtër në pjesën e fundit të emisionit.